Këtë të njëjtën është provimi par i maturës shtetërore të këtij viti, ku mbi 30.000 maturantë do t'i nështrohen testit të gjuhës së huaj. Provimi ka nisur në orën 10 dhe zgjati 2 orë 30 minuta. Sipas rregullores së re, provimet do të zhvillohen në korridoret e shkollave apo në palestra dhe i gjithë testimi do të monitorohet me kamera. Mjediset e provimeve duhet të jenë të mjaftueshme për të paktën 150 nxënës, që duhet të vendosen në largësi jo më pak se 1.2 metra. Në provim janë të përfshirë të gjitha nivelet e vështirësisë dhe për të parë këtë vit do të kenë një test të veçantë për nxënësit me aftësi ndryshe. Një tjetër rësi e maturës do të jetë heshja e plet përgjigjeve të provimeve. Po ashtu ndryshe nga vite më parë, kësaj radhe nëse maturanti do të ketë kontestim për notën, mund të bëjë ankim dhe të bëhet rivlerësimi i testit. Pas provimit të gjuhës së huaj, maturantët do t'i nështrohen më datën 7 provimit të gjuhës shqipe, matematikës më 13 qershor dhe provimit të lëndës me zgjedhje më datën 19 qershor. Rade Radovanović, publicist dhe shkrimtar i njohur nga Beogradi, autori romani Qeshja në trekëndshin e varjes, që flet për qëndrimin e politikës serbe ndaj Kosovës në kohën e Miloševićit, thotë se aktualisht në trazirat në veri të Kosovës janë të implikuar njerëz të presidentit Aleksandar Vučić dhe mercenar rus të koordinuar nga agjent rus në teren. Për shkak të protestave masive të qytetarëve të udhëhequr nga opozita serbe pro-europiane, si dhe për shkak të kërkesave që rrezikojnë pushtetin e tij diktatorial, Aleksandar Vučić i ka shtyrë serbët në veri të Kosovës në konflikt me policinë kosovare dhe KFOR-in. Në këto konflikte të rrezikshme prin kriminalët e Vučićit nga lista serbe dhe mercenarët rusë të cilët koordinohen nga agjentë rusë në teren, ka thënë Radovanović. Britanikët janë shprehur të shqetësuar për qëndrimet e SBA-s dhe bashkimit evropian ndaj Kosovës. The Guardian shkruan se SBA-ja dhe BE-ja përkërcënon një aleat dhe sa ato janë duke vepruar gabim me deklaratat e tyre të dhëna pas tensioneve në veri të vendit. Motej dhe Guardian shkruan se diplomatët britanik janë të friksuar, se përpjekjet e SBA-s për të fajsuar Kurtin do të lënë jashtë vëmendje problemin kryesor të këtyre tensioneve. Përfshirë dhe kërkesën e BE-s që Kurti të pranojë një marrëveshje të arritur në vitin 2013, duke i dhënë autonomi gjithë përfshirës e një asociacioni të komunave me shumicë serbe. Motej, prestigjosja britanike citon edhe Mark Dickinson, ish diplomatin britanik në Kosovë, i cili ka kritikuar emisarin Lajçak. Cila është e koha më e shkurtër për të shpëtuar fytyrën përpara se i dërguari i BE-s Miroslav Lajçak, ti kërkohet nga të gjitha anët për të kaluar më shumë kohë me familjen e tij. Nuk e kam problem që Kurti dhe fatkeqësisht Kosova të fajsohet dhe të ndëshkohet. Mund ta duroj edhe që Vučić të shpëtoj, por nëse BE-ja dështon të pranojë se ajo gjithashtu ka kontribuar shumë në këtë fatkeqësi, ne mund të presim që të ketë vetëm përsëritje fatkeqësisht të tjera. Analisti Nexhat Haziri ka paralajmëruar se zgjedhjet e parakohshme në Kosovë ka nisur të qartësohen në horizont për shkak të provokimeve në veri për poen politik. Sipas tij, situata në Kosovë është e pafavorshme në rrafshin e marrëdhënieve ndërkombëtare për shkak të sjelljeve politike aventureske të kryeministrit Albin Kurti, i cili mendon se bota sillet rreth tij dhe partisë që ai drejton. Haziri gjithashtu është shprehur se Albin Kurti nuk mund të ikë obligimeve ndërkombëtare, siç është formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe, duke tentuar që të destabilizojë vendin. Rusia mbështet Serbinë për forcimin e situatës në Kosovë dhe Metohi dhe beson se të drejtat dhe interesat e popullatës serbe në Krajinë duhet të respektohen, kështu deklaroi zëdhënësi Kremlini Dimitri Peskov. Ne jemi duke monitoruar situatën dhe absolutisht pa kushtën mbështesim Serbinë dhe serbët. Ne besojmë se të gjithë të drejtat dhe interesat legjitime të serbëve të Kosovës duhet të sigurohen dhe të respektohen, dhe se nuk duhet të ketë vend për asnjë veprim provokues që kufizon të drejtat e tyre. Po monitorojmë me shumë kujdes se si zhvillohet situata dhe jemi shumë të shqetësuar për këtë, tha Peskov. Zëdhënësi rus tha gjithashtu se takimet mes presidentit të Rusisë dhe Serbisë Vladimir Putin dhe Aleksandar Vučić ende nuk janë planifikuar, por se dialogu i vazhdueshëm po zhvillohet përmes kanaleve diplomatike. Presidenti i zgjedhur i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka hyrë mes tensioneve Kosovë-Serbi me qëllim për të qetësuar situatën dhe ka kërkuar që palët të ulin në tavolinë për të gjetur zgjidhje. Përmes dy bisedave telefonike, Erdogan ka kërkuar nga Kurti dhe Vučić të ulin tensionet. Sigurimi i progresit në procesin e dialogut është mënyra e vetme për vendosjen e paqes dhe stabilitetit të qëndrueshëm në rajon, thuhet një njoftim të presidencës turke, sipas së cilës presidenti Erdogan ka theksuar se Turqia është e gatshme të japë çfarëdo kontributi për procesin e dialogut. Ambasadori i SBA-s në Beograd, Christopher Hill, tha se Kosova do vuaj pasojat sepse nuk i dëgjoi këshillat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe se kjo do të ndikojë në marrëdhëniet me Washingtonin.
Si që raporton Tanjug nga Beogradi, a i tha se duhet bëhet progres në normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë për formimin e asociacionit dhe vazhdimin e dialogut. Anthony Blinken e ka bërë të qartë se ai kundërshton çdo lëvizje që ka bërë Albin Kurti, të cilat janë në kundërshtim me të gjitha këshillat që kemi dhënë. Ne duhet përpiqemi të mos humbasim drejtimin ton, që është formimi i asociacionit dhe normalizimi marrëdhënieve. Është e nevojshme që rajoni Ballkanit të pajtohet dhe të vazhdojë në drejtim të BE-s dhe integrimeve euroatlantike, tha ambasadori amerikan. Presidenti francez Emmanuel Macron ka fajsuar autoritetet kosovare për ngjarjet në pjesën veriore të Kosovës. Nga forumi i Bratislavës, aty ku ndodhet dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, Macron ka paralajmëruar për një takim mes presidentes Vjosa Osmani dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, që mund të organizohet në Moldavi. Presidenti i Kosovës ndërkohë ka udhëtuar për në Kishinau të Republikës Moldavisë, ku do të përfaqësojë Republikën e Kosovës në samitin e dytë të Komunitetit Politik Evropian. Është shumë e qartë përgjegjësia e autoriteteve të Kosovës për situatën e tanishme dhe dështimin e respektimit të marrëveshjes, e cila megjithatë ishte e rëndësishme dhe është arritur pak javë më parë, deklaroi Emmanuel Macron teksa ja kalon fajin Kosovës. Serbia duhet të pranojë që Kosova është e pavarur, ka thënë presidenti kroat Zoran Milanović. Ai shtoi se në samitin e NATO-s vitin e kaluar pas pushtimit të Rusë në Ukrainë, ishte i vetmi që bëri thirrje që vendet evropiane, të cilet ende nuk e kanë bërë këtë të njohin Kosovën. Por është si të flasësh me një mur, disa vende nuk e kanë njohur sepse kanë frikë nga precedentet që eventualisht, në një moment krize në ndonjë rënje të imunitetit, mund të aplikohen në vendet e tyre dhe të merre diçka, tha Milanović. Ai gjithashtu tha se Serbia duhet të ndalojë se përsërituri se Kosova është Serbi. Jo valla, është punë kryer, shtoi ai. Kosova ende nuk është njohur nga pesë anëtarë të Bashkimit Evropian. Çiproja, Greqia, Rumania, Slovakia dhe Spanja.